Vitiri, bisedë me deputete, aktore, sa monologi, sa sceni, mas dhe pap muzik, luftetar, i ushtrisë shërimtare. Sa për dënim dhe mo. Ta shvishëm shkofshëm edhe në përshpia bi fladit. Falimderit shumë, shikus në rëshirin me ne, dhe falimderit për Blerta Deliun dhe Ymer Bajrami. Mua! Edhe pak vjetë fizi, po pra, ju pay card, e, kartelin komën se bëj pa të, bre, ju pay card. Kjo është kartela famshme Unionet, Western Union. Sa ma shumë e përdoni, aq ma shumë fitoni, edhe, ju kom kalzu, po prap ju tregoj, pse mes mi ju tregu, hajt, kalzëm një mu, Western Union ka fillu bashkëpunimin që moti me post office LTD, LTD në United Kingdom. Jënë bi 2600 zyra postare anë mbanë bretërisë së bashkuar. Shtu që bashkatëtar të dashur, që e ku i keni aty në pra, edhe komplet Britaninë e madhe së UK është kudo. Së është baba, Western Union mo. Në Union Net mundëri me pagu edhe fatura rrimë maksisem, edhe ato shërbime i krynë. Krejtë me, se em një i madhë shumë, ju pay card, që, pjekuj, tap. Banesa, pjekuj keni banesat, ku o ka bon kjo vaki? Gjakov, në rrugën të tranziti, ojri poster, gjelbrimin e vetë, ekstra banesa, që, nëllë, që, që ku kemi GoPro-në, fjalla fundit e teknikës, Qërë bëse këtu, fuqë, që është farë makete bukër, fuqë, ta bëjmë adhone në i kodrët bukër, a viqjua, që të që, o më i pëme, a ku ka kërë fri me madha, që rruga këtu, ta shi me dronë këshe, qëllë bërë i të këqërë televizion, Big Brother, ja, s'ku ka, Jakova Construction quhet. Kompania që ndërton, a kë kompleks e ka emnin Jakova Housing. Ndërtimi high class, mirëmbajtja po ashtu high class, zbani vezvese për kur gjo. Në lëmër të fulle, kom kamerën teme, kresht tratova, dhe unë shumë i thjesht jëmë. Jakova Construction. Oksigen. Falimdej shumë Jakova, që pëllo, që të një kuadrët bukër nësë ju përqenë. Regjistë nëse jo, Elini. Thop! Kresh, që ku përri qëtu? Rjeti i madhe marketeve, i madhë shumë, i fuqishëm shumë, dhe plus lirë. Ekstra mirë, ekstra lirë, Interex. Ndjeho ekstra në Interex. Falimderit shumë, Interex, këj brend i madhë, i marketeve që operon në për Kosovën ton të dashur. E janë në Interex dhe e shenë që ndihesh ekstra. Shërbimi high class, qmimet të poshtë. Hed, vogla simpatike, qmimi, tiki, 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 tiki. Bëse i kishë dalë dhomi një një të qmim. E kishë, i vogla të kja poshtë dhomin. Po, qmimet e vogla, maqala, maqala. Interex. Loja shpërblyse vazhdonë. Vazhdon loja shpërblyse e artmoshën, fund muajt, Josh Bensoni, klap, 10.000 euro. Qa ideali, o mirë qa ideali që ti e gjenci? E një ka këqëni? A, për mashallah, gjenci, a? Mi e ka bënë muzikë me gjiganta, po? A, ndërë dhe klasi, me stuj mas të 5 vjetë, kushen marë ata, ja? Zgudzan, zgudzan. Zgudzan, Arbeni e kështë dishka? Shka ki, Arbel? Një pekëm. Normal, jeni bo dhe... Jeni bo dhe jo si partit politikë, të thirë një pa. Quiz, erdhëm të quizi, për mdoke ufra emna. A tiftojmë s'kenë, si mas emna vejen dhe simpatike këto. Dunika dhe Majlinda, jo? Vinë s'kenë, Iliona dhe Isra. A ju kënë alo se kemi zgjatë emisionë në sonë të nashë, vejë, flashë njërës të ne për shpia. Iliona, po?
Pikoj për vjeli Lion? Nga shteti Vushtris. Vushtri? Po. Vicianum, ma i vjetë të qytetë Kosovë? Po. Profesioni? Tash jam maturante. Ue, nëjësan qëtë në aktivitet? E ki ftyrën që mirë është edhe me nëjësan ti? Merë me klubin astronomis, që ndryshë tjertë astronomia autishe fë Kosova. O, ajo që i ka që? E më një sëmë kujtë? Pramvera i se... Pramvera, kemi pasë të mision. Moti? Po, është klubi soj. Do më thona i e ka të me lu. Bravo! Ku është që tash një upitaj, shku me bujtë falë? Për momentin është në Amerikë studime. Ajo kujtohet pramvera i se një, ajo? Moti, kini arrua me do teleskopa, me se ame. E, në Amerikë, për studion, u konë gjithë ka në praksi observatora. Po, po, një upitaj, dy of ditë me bujtë falë kanë thirë. Dojnë i kështë një upitaj, ajo? O, të doja. Najs, qështë bejës puna? Super. A keni po najsan, nej ylla najsan? Po, pëshojmë, zhë të nartë. Shka thujnë? Super. Eja, kësu në tut në pi gjerbë, a kishë gjerbë në halo? Jo, nuk eshë. Ski pa? Jo, shëgjërë. E, shka po, kusht le pështypje? Po, pështypje, mdojnë yjet, mdojnë hana. E shenjë mirë dhe në teleskopa, kur i hesë këshyrem dhe në teleskopet, në mëski me veti teleskop, jo? Jo, fatkecështë. Interesant, që sabje, që është fërë shërbo? Më kom në ishtë të nështu, se po më bojnë në gjithë, oke. Interes fa qika, më siguri edhe Isra, që tu parë ja? Po, edhe në pjesë i klubit. Ha, që përshkë qate, Lion, mësë mërzit? Onë jam Isra, jam studenti në gjimnazi matematikor. Oke. Dhe edhe një pjesë i klubit astronomis. Shka ke mësune sa në që ditë shpatu që s'ta ka mërmene që është që është në realitet, për shemëll. Matematikora, po... Jo, atje atje në havanë, qilë. Êshtë, janë disa yjet qëllë të funksionon me puls. Që, puf, puf, puf. Nuk funksionon me puls, po i kryon një farloj pulsi magnetik. E, a ka yje, për shemëll, a keni mësu që në yllë veç është shujtë, kaq milion vite dritë me parë, në haloja shojmë dritën, se dhe kam rri reze. A ki ditë që të arben, që në alët yulli, se pagun rrimen jak pusin drita halovjen. A ka që asi? Po. Cilë të njëtë masë në dritë, shëmë me në gjërvjolësa? A ju kanë thonë që shto, po ku është akum ditë astronomi? No, ku shkëshim në për kanagjeqe, vishë astronomi, falë shabë shoqe. Drita o baba. Shumë për më lidi për shtipje si qika. Plus që mirën e me këta. Arbenin i keni gjoker ekstra. Vitë që, më sigurisht, në zonësët mirat. Me këtë peshe. Po? Dhe i ka po. Ko, ja ke futi ka që që të përmarak, ko? Biologia? Matematik. Matematik? Po, që është astronomi matematik? A ke me bësa, po t'ja është kojë e erdhe? Po, vërtit. Po, klubi unë e kena synim për mi mësu njërë që është astronomia edhe mi bo njërë që interesun për astronomi. Jo, me studiu astronomi. Që me sa bukë për folë? Pikaj tje? 5. O, sa shkurë, dhe me këtë qyteti, em një shkurë, 5, 5, shkurë. Isra, hajde, sukses, Ilion, pytet në kërë këpër, dhe më këpër shtira. E kemi babel Arben, son të maj, meshmi në shpit vetë, ku të është vishë me dyqam të vetë. Ma shumë vrima ka flahuta apo lahuta? Flahuta. Yes. Lahuta s'ta ka pike, mu dhe këmi shpuni nërvës, ku të besitore. Si quhet, që tash, si quhet e dashura e ujkut? Ulkona? O, pra, femna, da, du të më thonë tash që tu femë, se për në një më blerë të ahorë në abunë. Numër 3, në shtëpini cilit atë vetar gjendet Muzeu Historik i Shkodrës? A do në mjë apë një inicialet? Arben? Bend? O, kë? Po. Oso Kuka. Këta dhe regjia se logresim që kanë ditë qikat, se që ashtu kemi double joker. Qka ruhet në Pinakotek? Po. Qka ju mërë menja? Nëse edin edhe, a përshet pytje të fështira, shira ta u paluën. A shkun? A shka ju rëke strake, në shtumë? Ku shkun më shta? Pa. Oke, hajtë se playback ja bojmë. Kush edin? Se dil kërkosh. Me pëja njës, pik, tu, rap, që nga Roma lështë të ka emnin, okej. Hajde, Isra dhe Iliona. Rëgullona që të fjallisës për dim, bre, pa, Ilion, nëse e kima letë për këqyrë qëto, okej, qështë dush?
Hajde, cila pi rregullon që thanje? Fjala plagën shërën, shpirtin mjeku shërën. Kush e preki? Hajde, Isra. Mjeku shërën plagën, fjala shërën shpirtin. Yes! Katër pyetje për Isra. Isra, cila ishte gjuha zyrtare në Perandorin Romake? Latinishtja. Yes! Hajde, numër 2, si quhet parki kombëtar i vendosur në Alpet Shqiptare, që ashtu i quajnë? Thethi. I Thethit, yes! Yes! Hajde pak llogaritje. Cili numër do të fitoni nëse numërin 40 e pjestoni me 1/2 dhe jashtoni numërin 15? Hajde me lapse me letër. 35? Ka, jo, ka dole 40 në kemi i pjestu me... O, kemi falë. 1/2. Edhe mi ashtu 15. Kemi pjestu me 1/2, jo mi shumëzu me 1/2. Sa për thu? 17. Qishe bone? Po? Sa del? Sa del? 14 pjestim për 1/2. Shreqenin, shreqenin! Jo, kujdes, prandaj është pak trik. Se më ka thëmë 14 her një gjys. 14 pjestim për 1/2. Shka ndodhë, këtë është ma vogër se një? Rritet. Rritet pra. Që pi bje, Isra? 95. 95, shumë sakt, 5 shemi marrë, thuj profesorit, jo 4 shemi. Edhe e fundit në kësaj natyre, cili është shteti maj madhë me sipërfaqe, i cili laket nga deti mes dhe. Cili është shteti maj madhë me sipërfaqe? Italia? Jo! Ka kush ide? Kush? Me sipërfaqe? Jo! Dili pak në Afrikë, si zbëllat njomi? Libia! Libia, jo! Jo, Maroku i vogëla! Egypti? Në krasim me këto, jo! Me A! Algeria! Yes! Algeria! Pishet, për kretë stafin një në pytit. Ju e një bashkëpuntore me ne. Intuita, Isra, e një okej? Okay? Ujn pa pare, për ta kuna po. Isra dhe Iliona. Intuita, për dini, mja qëllu. A, ju përqenë sporti? Po. Lojrat, faktikisht, futbolat e këto, cili sport? Më pëlqen artet marciale. Okej, okay. Oh. Edhe më pëlqen fitnessi. Fitnessi, yes. Në karate në sa më ushtron se çasi tjes në kishe? Po më ushtron më parë. Po, a? Po. Se, plakë, i din sa më, po është tjes në nuk ka puna mirë. Do të më majt mirë. Rezultat basketbolli. Intuit, bushit bja qëllu. 111 me 109. Në shtaja qëllani. Thoni dyjat. Një rezultat, basketbolli. Dy ekipe kanë lujt. Intuit do kjo më s'pja qëlloni lotëri hesapi. Miami Heat me Denver Nuggets. Nuggets kanë lujt. Rezultatin, ku që e që thuj një rezultat? 42. Basket. Me? 78-69. Iliona? Bëni gati shifrat. 65-52. Shë ku këtë bërë kaqë ta masë qare? Kur si ku më ponë gjako? 65-52, a? Po. Arben? 101-100. Gens? 82-105. Du më thonë kanë fitu mësafirt. Në gjithë. Okej. 199, Gjemil? 112-109, Astrit? 115-104, që këta muzikata, bakshisha lypin, 100-100 e lekë. Bajlin? Që, bravo, dëni ka ki pa? Hajtë se kërkush të kini gjithë, 89-94. A di sa mi u bërë nervës? Love, e ki ditë për të karë të keshë pitonë. Qika, kom i thonë disa qytete, dhe rajone, shqiptare dhe shtete, emrat e vjetër. Dhe okay. Copa, masnej, këthejnë atë thëmë, Iljon e treta cila ke, du më thonë, kini me majtë nëmë. Okej? Okay? Okay. Qetë, hajde Isra. Dyrah, nishi,
D. Lisus. 3. Aulona. 4. Skampa. 5. Skutari. 6. Siparantum. 7. Vicianum. 8. Ulcinium. 9. Dardania. 10. Arberia. 7. Nuk kujtohet. 7. Vicianum. Bravo, be qëllim ta thash. 9. Ulcinium. Ju! Pak ma lalt, vjetë e poshtë, hadet e në Kosovë? Dardania. Dardania. E dyta? Lisus. Bravo! E treta? Me A. Që më është farë, që farë ftyrat sinqerta? E, me të kënash, më është farë qika në për Kosovë, që farë djemë? Ta, kusë di? Kusë edhe në treshin? Aulona. Bravo! Regjia, shkruju, dy ka ditë që Iliona Istra ka ditë 1.1, dy i bojmë rafsh. Cila këngë është kjo? Hajde. Populore. Në ondër kë. Kësh për din? Këthehur i ni? Ja, s'ka këthehur po është. Hej, hej. Moj? A, Isra? Hej, hej, moj ko. Dhe zonë e ka pak atë. Hajë, Leon? U më harru, valla, be pas di që një qika të reja rap. More të bërë, zithore, patere, patere, të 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 të... O, o! Kush e din? Hajde! Edhe i herë. Keni një nëjnë e këtë këmë? Nuk kënë së në qërtë ju. Kura? Jo, që të mësat jënë jo. Where you living? Shtinë. Për shtinë? Si të folë që shtu pak dush... Këmë nga nëmër 2, pra popullore. Ska lidhe, që i katëra këtë imi mësu, shte jona. Let's go! Hajde, Isra dhe Juliona. A jeni me këta, që e gjoni kongën, ju shënëm qikave. Në elë t'ju. I harrova, kajtë ta që jelë, hajde. Ma fraj shprejse. Që e din thuje. Që kështë brejshë të aspidini? Në ato këtësy këto. Që e basa. Shko që kë, Ilion. Ta kështë për shkryin mrapshta i pirak dhe me garipi. Tri ka regjia edhe, kanë kryin anglik ta edhe. Shko që kë? I pirak. Jo, jo, okej, jo, vjen fjek. Që kjo është? Jellyfish. Ship. Meduza kandili. Kalendili detet. Kandil garipi. Hajtë vazhdo. Oj, kandil, kandil. Hajt. Që se di që shkon. Edhe herat, që shke? Oj, kandil, kandil, moj kandil, të shka shtu. Album me bo fil, bravo. Shkruja Isës, bravo. A tiri Isra me kush? Is, shkort. Gjyshi jam e ka mërë njësë, kështu që së nga katruj. Good. Hajt rahatoni që të fjali, cilat moni.
Çka mungon? Këtu s'do jem, do jem larguar në tokë tretur si të tjerët. Dy fjalë mungojnë, do jemi gjetë. Këtu s'do jem, do jem larguar në tokë tretur si të tjerët. Në s'di shka e preferuar, nuk do më shohin. Arben, apitin? Që, që? Ej, shpitin? Ejo? Nëse ju kalzoj njërën nga këto dyja, e nëse e dini atë qetërën, ju pranoj. Apedoni të parën atë dytën? Të parën. Ka fenen. Këtu s'do jem dhe jem larguar, në tokë tretër si të tjerët. Në kafenen e preferuar nuk do më shohin kush? Kamarierët. Bravo, Isra. E pranojmë. Okej. Kena më shku me tap, kena me lujt Isra dhe Juliona. Kush e prek e para, kemi shanse me dëfishu. Shonja par, B. E përgjigjës. Shkopi gjatë. Me dorës të këthyrë, që mbajnë në zakonisht pleçt për të mbështetër kur ecin, me bë fillon. Pa prej këtapin si pranoj përgjigjin. Qësht quhet? Qësht quhet në gjuhë letrare? A pëdini për kona fjalla? Bravo! Me bë shqip që shithojnë. Bas... Kushe din? Bastuni. Bastuni, okej? Rë! Rë! Si që vëtë lufta për të rifituar e përsin bi dëkë që ju ka mujtë dikur? MMA. Të ka mujtë me Gregori. Ti pëdojnë edhe herë në mi luftë. Që është që vëtë? Thë shatë vëtë, Isra ka kërku? Me rë! Rematch. Rematch, po du me të apranu, po ndryshe. Se edhe fjalla revansh së është shqip. Sakt. Lë, kala që gjendet në qytetin e Sarandës, nga cila mund të shihet i gjithë qyteti si dhe ishujt e Ksamilit. Kalaja e me lë. Keni qenë në herë Sarandë? Juliona, ki qenë? Po. Pidin e lëta që është një vëndë. Mje, kaloja e, lë. Kush? A pëtin di kush atje? Jo, okej. A pëtini? 50 herë, pëtini? Lë kursit, mësë harroni, okej? Te pëja përshkojmë. Aparati posaçëm që ka një gëp të gjatë, të pajisur me pasqyra e gjame zmadhuse dhe që shërben për të parë nga nëndecja. Me pë, a përdi që delë një farsat një me këshqyra shto? Me pë. O, o, që këllup? Edhe i herë të brrru. Me pë. Hajë Leon. Ku shpidin për josh dorën një tridur e gjysë? P. P. Peri. E zarshpe, okej. Arben? Periskop. Periskop, okej. Me hë, mjedisi ku jetojnë kafsh dhe bimet. Qështë quhet? Dëfesh? A je sigur që pëdil? Me hë ishte? Habitat. Habitat. Bravo. Hajde të ashtë të këshirë fjallë a Shqipërin dhe në fjallë së uaj. Kena me shkru një fjallë. Unë e thamë, ju kini mi përkëthuj Shqipë edhe mi janë numru shkronjet. Reprezentuës i regionit. Reprezentuës i regionit. I bjen? Regionin rajon. Dëfesh. Përfarësuesi vendit. Regionin e bo me rajon, na.
Okej. Okay. Reprezentues? Përfaqësues i rajonit. Bravo. S'pja lypim një shkronja të mirë kështu. Matematik 5 7 8 9. Shkruani numrat. Barazi me 27. 5 7 8 9, Iliona dhe Isra. Barazi me 27. Hajde, shka kishit bo qëto, qysh mi nëzirë 27-qin, të më letë të zbrit të shumë zutë të pjestu. 5, 7, 8, 9, barëzë me 27. Që kënë numëri 9, mundët mi unë i mu? Bukër e ki me mu. Tashi, 900 e ki. Herë 3, 27, që tu ki më ardhë. Hajtë me piqëtën e tre numrave, nëzërë të rejshin. A dhe vishë shumë zonë me nënë, bravo, Julion. Hajde, pi 5-7, 7-8, nëzërë një të numrin, tre dhe shumë zonë me nënë. Hajde, Julion. A pri tre numrave? Po dhe, ma letë e ki, se pi dheve... Hajde. Jo, jo, okej. Okay. Hajde, shabë bojmë. Kështë pak se... Qikë në hame, qikë. Hajde, shabë bojmë. Okay. Që është marrë të trejshë, bre? Ajme përvojmë. Okay. Përshavo, 5, 8, 4, 10, s'kishka i bërt me 7, e lojmë ato. 5 plus 7, 12, minus 8, 4. Uf, për pak, trejshë me në vynë. 8 plus 7, 8 plus 7, sa bojmë? Shabë në delë, masaj? Shabë bojmë. Bravo. Bravo, hajde ka zara shabone, Ilion. Okej. Okay. Dë feshë, Ilion. Ok, tash e kemi mbledh 8 plus 7. 8 plus 7, 5 sa bëjt. 15. E kemi pjestu me 5. Në ka dollë? 3. 3 rë 9, 27. Shumë e thjesht. Kur e din? Kur se din? Me Julionën dhe Isrën shikus të ndëruar, këna mjë përzdi ka pak në për asociacione. Me siguri, këna mjë marrë 2 djemë për mjë letu punë, për mjë fitu ju ma shumë, apo? Apo pajtohi? A jeni të forta në asociacione? Po, pa problem. Ha, për marrëm dhe vetë për atë ju i të mjë një mu. Puna që me fitu pare, ha marrëm, thuj një po, me fitu ma shumë. Po, po. Kapu. Mas në juve, bu me fitu shumë, njeve në bjemi pika i kafe, ba pak, ku të shkojë pëse. Për shkojë pare. Qika të reja, dzasët mira, astronomine kanë pasion, me kanë ardhe të quiz, kështu që nëjë pyjtjet fështirë normal, spiding ta që e kanë kryë akademinë në Londres, për dhe një ditë ju. Asociacionet mas marketingit shtrëngohi mirë.